Ka qenë e bukura e dheut, jasi u transformua Matilda Makoçi. Para 35 vitesh, ajo ishte një nga ikonat më të bukura të kinematografisë dhe teatrit shqiptar. Matilda Makoçi rrëfen nga çmimet në gjimnaz, flet për marrëdhënien me djalin e vetëm. Aktoria e njohur Matilda Makoçi ishte një ndër vajzat më të bukura të asaj kohe, që shumë shpejt u bë pjesë e kinematografisë dhe të rrihte shikimin e shumë personave kur ajo kalonte në ndonjë vend. Por edhe sot ajo vazhdon të jetë ende një zonjë e bukur e cila publiku e do edhe përmes ekranit, por në heshtje. Tashmë, pas mëse 35 vitesh e larguar nga skena, pas një jete të heshtur, duke zgjedhur të bëjë nënën dhe rritja e djalit të vetëm, edhe pas shumë vështirësive të mëdha, ajo u përpoq të rindërtoj jetën. Ja si duket tani e bukura e dheut.